Ju përshëndes edhe njëherë tjetër nga studio emisionit Box to Box. Administrata tatimore ka kërkuar nga bizneset që deri në datën 20 tetor të bëjnë deklarimin e dokumentit të pronësisë apo kontratës së qiras. Për çfarë shërben kjo dhe si do të impaktohet tregu i qirave, do të diskutojmë në studio. Kam kënaqësinë që të kem zotin Iglis Epishta, kontabilist. Përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje. Po ashtu Dorian Sanxhaku, ekspert i pasurive të palueshme, është bashkuar me mua në studio. Përshëndetje, mirëseardhje. Ndërkohë do të na bashkohet në Skype Ervin Demirxhiu, ekspert po ashtu i pasurive të palueshme. Ervin, përshëndetje, mirëseardhje. Nuk kemi audio të Ervinit. Po, besoj se do të rregullohet. Zoti Zepisha, dua ta nis me ju. Ka një njoftim nga administrata tatimore për bizneset në mënyrë që të deklarojnë dokumentin e pronësisë apo kontratën e qiras brenda datës 20 tetor. Pra kanë mbetur më pak si një javë. Tani fillimisht për çfarë shërben? Kjo është një praktikë e përvitshme, le të themi? Administrata tatimore ka të drejtën të mbledh informacione nga tatim paguesit për vendet biznesit ku ato shtrejnë aktivitet. Po. Ky është një procedurë që nuk është i përvitshëm, zakonisht ka ndodhur me faza, me sa më kujtohet era e fundit që është bërë një thirrje për deklarimin e vendeve shtrimit kontratës qiras dhe të pronësisë së ambientit duhet të jetë bërë diku para 3 viteve. Është një proces e cila asnjëherë nuk është marë të bët i plot, sepse është një deklarat, jo si gjithë deklaratet e tjera, është një thjesht një plotësim formulari në self-care, në platformën e tatimeve. Ajo ka vështirësit e veta, nuk diskutohet, zhvillim pagues nuk mund të bëjt do të vetë, duhet paraqitet tek një specialist që merët me këtë procedurë. Nuk mund ta bëjmë vetë bizneset. Jo, bizneset nuk e bëjmë vetë, patjetër që duhet të lidhem me duhet një specialist që të mbledhet me këtë. Megjithatë, edhe kjo ka ato problematikat e veta gjatë kësaj periudhe që ne kemi ngarkuar ose kemi filluar aplikimin për këtë proces, kemi hasur edhe ne në vështirësi, sepse vetë forma është e tillë. Çfarë do të thotë vështirësi? Vështirësi për shembull, nëse një subjekt e ka pronësinë e vet. Edhe aty janë disa fusha që duhet plotësohen. Në momentin që ti hedh një të dhënë ose kërkon tarifë freskosh ta përditësosh ajo, ajo nuk të lën sistemin sepse ajo ka marrë një datë të fundit të vitit 2099, bien fjala. Ai e thotë ka një mbivendosje date. Edhe kjo ka sjell vështirësitë e veta në këtë lloj deklarimi, duke hyrë në komunikim me administratat e more për këtë lloj rregullimesh. Janë raportuar këto, le të themi, problematika të shfaqura? Unë i kam raportuar, normalisht duhen raportuar sepse ne nuk e dim në mënyrë që të mos përballen biznesi me penalitetet, se ky është problemi që gjithsekush sipas administratës do kalojnë në penalitet e cila është 10.000 lekë për pra nëse ti kalon ky afati i përcaktuar 20 tetor për të bërë deklarimin. Administrata ka drejt për mosdhënie informacioni të penalizojë me 10.000 lekë gjoka. Qiras ose dokumenti. 10.000 lekë të reja. Po vetë njoftimi nuk është shumë i saktë. Mënyra se si i kanë nxjerrë njoftimin, sepse ai thotë duhet bëni deklaratën e pronësisë ose të kontratës qiras brenda datës 20 tetor. Pastaj më thotë poshtë duhet përditësoni të dhënat për adresën, kontratë atë vlerën edhe me radhë. Po them që nëse një subjekt e ka deklaruar një herë deklaratën e pronësisë, do të thonë që është pronari i vet ambientit. Atëherë ai nuk është detyruar normalisht, ai duhet bëj, nuk është skapse të ketë detyrim që ti duhet të deklarosh edhe një herë pronësinë, sepse ti e ke deklaruar, ajo është në pronë. Atëherë pse ai duhet vet të shtrëngohet në një farë të tillë ose të tensionohet, sepse ajo është një ngarkesë për biznesin, u bëhet çfarë bëhet, e bëhet. Pra, sikon që në këtë proces duhet kishte edhe të përjashtuar, që do thotë ata të cilët janë në pronë në tyre, po ka shumë përjashtime. Është e nevojshme që ta bëjnë një gjë të tillë, patjetër. Kësaj praktike që dikush që nuk ka ndryshim të dhënash, është e njëjta kontratë, vazhdon me të njëjtën vlerë qiraje, vazhdon me të njëjtën sipërfaqe metrekatror. Atëherë edhe ky nuk ka pse duhet të bëj prapë rideklarim. Po, kujt i shërben kjo atëherë? Po, faktikisht, kjo i shërben drejt për drejti mbledhjes së tatimit në burim. Sepse... Pa, kështu është të dhënë edhe nga drejtoria e tatimit. Me thënë të drejtën, pjesa që tani për tani, po themi që donë më shumë, ose ka më shumë mangësi, është pjesa tatimit në burim. Administrata tatimore sipas të raportit. Gjykoni që kjo është arsyeja edhe rikthimit të kësaj, sepse ju thatë që ka kaluar 2-3 vite nga një njoftim i tillë, pra për të bërë këtë deklarim. Gjykoni që kjo është arsyeja e vetme?
Unë mendoj që kjo është ndërmbetës kësaj, pastaj ai mbledh shumë informacion. Administrata për efektin edhe të pronarëve, kush janë pronarët e ambienteve, a paguin detyrime, me fjalë kjo është një informacion i përgjithshëm që mbledh administrata ndërmore, po objektivi kryesor është pjesa e tatipit në burim. Edhe në diçka tjetër përveç vështirësive, se ka shumë vështirësi, nuk është thjesht, nuk mund të, ka subjekte që në sistem ekzistojnë aktiv, por realisht nuk janë aktiv. Për arsye të mos regjistrimit ose mos spezullimit aktivitetit për shkak të gjobave. Po ka shumë të tillë, ka shumë të tillë të cilët e kanë pezulluar, e kanë janë nuk e shtrojnë aktivitetin, por për shkak penaliteteve ato nuk mund të. Po kjo mund t'i shtojë atyre një tjetër penalitet tjetër. Edhe kjo është një problem më vete. Sa ai s'ka çfarë deklaroj, çfarë do deklaroj në një ambient që nuk është më qira, ai thjesht ekziston vetëm në sistem me atë adresë ku është evidentuar për sfundmi. Atëherë edhe ky është një problem më vete. Është një problem vete. Pastaj është një problem tjetër më vete, edhe i madh që edhe këtë nuk e di se si do e zgjidhë administrata ndërmore për shkak të rilirësimit të çmimeve të referencës në shtator 2023-shit. Gjithë kontratat e qirave normalisht duhet të rilirësohen, sepse ndryshe ka qenë kur është bërë një kontratë qiraje përpara shtatorit 2023. Çmimet e referencës. Çmimet e referencës. Kontratat e qirave bazohen këtë çmimet e referencës minimalit. Atë është një problem i madh. Ai e ka shkruar një kontratë, tash do i thot ai pronarit dëgjoj sepse ne duhet bëjmë një kontratë tjetër se nuk na lën referenca ta bëjmë ka. Ervin duhet të ndryshoj kontrata tani që kërkohet nga ana e bizneseve që deklarojnë dokumentin e pronësisë apo ata që janë me kontratë qiraje ta deklarojnë atë. Duhet që ato ta ndryshojnë pra sepse po përmendim ato vështirësitë që pasin bizneset. Tani, nuk e di nëse digji i parë shikon që duhet të ndryshojnë apo jo, por realisht me ndryshimin e çmimeve të referencave dhe ky problem për lidhje me qirat del, faktikisht. Del në ato qira që ndoshta janë ndjoni. Po, po Ervin. Del ndoshta me ato qira apo zona ku qirat janë më të ulët se sa tregu real. Kupton? Pastaj, nëse do flasim për prona që tregu real i tyre është shumë më shumë se sa deklarimi, nuk besoj se kanë problem. Pra, gjykon që është vetëm në ato zona ku ka ndryshime të çmimit. Po ne dim që pjesa më e madhe e Tiranës ka zona që u rritën referencat 70%. Pra, pjesa më e madhe u prek nga ndryshimi i çmimeve, 30-40 diku këtij. Po është e nevojshme që këto ti përditësojnë pra. Patjetër, po mbazligjit po. Çmimi që ra. Pra, ato duhet kalojnë në dy faza, le të themi bizneset. Fillimisht të përditësojnë. Porvin? Ka zona, kur nëse janë njësi, apo që mund të jenë, sigurisht që janë çmimet, janë mbi çmimin e referencës, dhe nuk preken, një pjesë pa tjetër që mund preken, për edhe të gjitha. Ndërko, u vendos, pra ju thoni që kjo nisëm i ka vendosur në vështirësi bizneset. Pas te kalimit të këtia fati, ato të cilat nuk e kanë bërë deklarimin, do të përballë me penalitete. Po, ligji parashikon që administrata më nërën qëse e gjykon të arsyeshme, e ka bazën ligjore që ti penalizoj me 10.000 lek. E kanë të gjithë detyrimin për të deklaruar, le temi, kontratën, dokumentin e pronësisë, sepse ju përmendët që nuk përjashtohen, nuk ka përjashtime për ato biznese që nuk janë aktive, për ato që janë në pronën e tyre, pra nuk ka përjashtime. Po nga biznesit të tipit biznesi madh, biznesi vogël. Jo, nuk ka kufizim. Nuk ka kufizim. Jo, nuk ka kufizim. Është njoftimi është për të gjithë pa përjashtim, pa përjashtim. Prandaj po them edhe njoftimi kur është dhënë fillim, është dhënë jo në një formë shterues ose të po themi shpjegues sakt si duhet edhe kush duhet ta bëj. Ai ka nxjerrë një oftim në faqen e tatime, ajo del si një tabel, e thot ju duhet deklaroni kontratën që ras ose këto pronësin për aktivitetin. Pastaj më poshtë janë ato shënimet për ditësimin e të dhënave. Normalisht aty ligjërisht me sa kuptohet, po ta lexosh me vëmendje, aty thot vetëm për ditësimin e të dhënave. Nëse ti nuk ke ndryshim të dhëmash, ti nuk je detyruar ta bësh atë. Po, administrata tatimore duhet dalim një njoftim, që edhe ti i qetësoj subjektet, edhe ti lehtësoj, që kush ka detyrim fiks të bëj këtë lloj deklarimi ose këtë lloj përditësimi. Ndërkohë, Dorian, për kuptuar pak edhe impaktin që do të ketë, tani, cila është situata sot në tregun e qirave?
Atëherë, nga ana e formalizimit ekonomisë, e kuptoi administratën tatimore për çfarë? Pra që e konsideron më shumë se sa një nismë që i shërben formalizimit të këtij sektori, se mund të ketë edhe raste kur nuk deklarohen këto trata. Jam dakord me atë që thotë eksperti që ky ligj do duhet të marrë akoma më shumë kohë dhe ka shumë biznese që unë i di që akoma nuk e ka ardhur si informacion. Kryesisht ata të cilët nuk kanë një ekonomist apo që janë bizneset vogla familjare. Pra dalim në një tjetër problem, përveç asaj që ju listuat, është edhe fakti që bizneset ka bizneset të cilat nuk e kanë informacionin që duhet ta. Ne na është dashur që si agjenci mobilare të marrim disa prej bizneseve të cilët operojmë, që kemi bashkëpunime të cilët ju themi a keni marrë këtë informacion nga tatimet, sepse do duhet që deri në 20 tetor të deklaroni kontratën e qeras ose të përditësimin e të dhënave. Kështu që mendoj që duhet të marri pak më shumë kohë, ndoshta nuk duhet të kalojmë direkt në penalitet për këta të cilët nuk kanë arritur dot që ta bëjnë këtë të si veprim. Mund të jetë disa, po ndërkohë si është ecuria, dua edhe ty Erbinit se si është ecuria e qirave për të kuptuar dhe më pas impaktin që do të sjellë kjo, sepse e pyes këtë jo pa qëllim, duke qenë se në momentin që ka një kontratë qiraje pra ndërmjet biznesit dhe një qytetari, ata do duhen të nënshtrohen edhe tatimit 15%. Kështu që është një i shërben formalizimit, por njëkohësisht mbush edhe artën. Absolutisht. Se këto përkthehen në të ardhurat, kështu që të kuptojmë pak se si është tregu i qirave. Normalisht. Po, Erbin. Normalisht tregu i qirave, për sa i përket qiramarrësit, biznesit, sigurisht që tregu mendoj që është goxha i formalizuar, është mendoj në nivelet larta është goxha mirë, sepse dikush që e merr një ambient për biznes është detyruar ta deklarojë. Pra, gjykon që nuk ka probleme të kësaj natyre, të gjitha bizneset i kanë deklaruar kontratat, ose funksionojnë me kontrata, se deklarimin duhet të bëjnë tani. Nuk unë marë për si për them të gjitha, po një pjesë e madhe po pa tjetër, sepse në atë parë i duhet për shpenzime, i duhet për të regjistruar niptin e tjerë e tjerë, dhe mendoj që pjesë e madhe bizneseve i kanë të regjistruar. Një pjesë e vogël ndoshta që mund të jetë pa regjistruar, po pjesë e madhe jam i sigurt që i kanë të regjistruar. Do t'i shërbej kjo nisëm le themi për të formalizuar të gjitha ato që deri më tani nuk kanë qenë apo nuk janë të regjistruara? Ose që nuk funksionojnë me kontrata? Po, mund të ketë një ndikim pozitiv. Po, nëse ai nuk e kanë kontratë sigurisht edhe akoma nuk do e deklaroj, derisa sa ke deklaruar, as do e deklaroj. Do kjo është pak e sigurt. Nuk do ta deklaroj, pra edhe pas kësaj date nuk do ta deklaroj ai që nuk e ka deri më tani. Po derisa se ka të deklaruar, si derisa s'është biznes i regjistruar, s'ka si kërkuar, si do kërkosh shtetet? Më fal, më gjej. Për objektet pa regjistruar. Derisa ai s'është, nuk ekziston në listën e pa të regjistruar. Eta timve përsëri në të njëjtën situatë do vazhdoj. Objekte informale. Po, në rast të pra, deklaruar. Po pse çfarë problemi del për subjektet informale? Subjektet informale, ato që punojnë pa licencë, do. Okej. Okay. Se mendova për objektin, nëse objekti është informal. Normal që në fotë po në fotë të gjithë veprimtarinë në informalitet e ka, kështu që edhe në këtë rast po në informalitet do funksionoj. Por mund të shtyj disa nuk është se do ndikoj. Po. Mendoj që mund të shtyj disa prej bizneseve që akoma nuk e kanë bërë deklarimin e tyre që ta bëjnë. Tani çfarë ndodh? Folëm për rastin kur pronari i atij i asaj godin apo i asaj që ka është vetë pronari, por në rastet kur e ka marrë dikush me qëra ambientin e dikujt, sepse çfarë ndodh? Kemi dy tatime, 15% që është në burim për pjesën e ambientit dhe me ligjin e ri që po bëhet për profesionet e lira që po futet edhe kjo pavarësisht se u fol para kohe, domethënë prandaj them që ne duhet kemi një komunikim shumë të qartë përpara se të dalim në këto vendime. Janë të paqartë. Për shembull, biznesi i vogël u fol. Po. Pak më përpara që do të paguajnë profesionet e lira do paguajnë nga 15 deri në 23%. Eksperti e di dhe më mirë këtë pjesë. Dolën të gjithë dhe paguan këstet e para, ndërkohë që me vendim të gjykatës doli që ky ishte një ligj i cili nuk ishte i përmbushur, duheshte të kthehej. Tani çfarë ndodh? Disa e paguan, disa nuk e kanë paguar. Ai që do të bëjë një veprim, këta që nuk e kanë paguar, dhe të marrë një dokument, dhe eksperti mund të ma konfirmojë këtë, i del që ju, edhe pse ai doli antikushtetues, i del që duhet të bëjë këtë, pra del me një detyrim.
Kështu që e lidhur dhe me këtë që ne kemi aktualisht me këtë ligj, mendoj që duhet të marrim më shumë kohë dhe kur të dalim me një. Pra ka një precedent, po thotë ka një precedent që duhet të përshpejtohet. Sigurisht që po. Përpara se të shkohet në zbatim dhe në thirrje të tilla për t'u lënë pra një detajn apo një afat për biznesin. Mund të ishte lënë një afat më, mund të ishte gjetur një mënyrë tjetër për tatimin e kontratës. Kur janë ftuar bizneset për këtë? Pra për të deklaruar kontratën. Kontratën ose dokumentin e përgjithshëm. Kam mbi një muaj që ka dalë njoftimi, po ka biznese që deklarojnë vetëm një herë në 3 muaj siguracionet. Dhe nuk e ka ardhur koha. Nuk e kuptojnë dot. Nuk e. Ato që tetorë shumë shpejt. Ai deklaron brenda datës 20 tetor, deklaron sigurimet e korrik gushtator. Ai nuk hap sistemin fare, ai hap sistemin vetëm ditën e fundit, çmë thon. Ai është jashtë. Duhet ishte paraprir kjo edhe nga një fushat, le të themi, pa përcaktuar afate se kur duhet dorëzohet nga një fushat, nëse mund ta quajmë dërgjësimi. Po patjetër që këto janë të vlefshme. Ne kemi vështirësi në këto lloj fushata siç bën, sepse ajo është hedhur si një ide dhe administrata tetimore ka pas vështirësitë veta edhe në bazë të rekomandimeve, edhe të FMN-së, edhe të janë disa lloj tatimesh që janë në nivel në mbledhjen të ardhurave. Nëse po themi të veshja ka ecur shumë mirë, tatimi fitimi ka ecur shumë mirë, janë disa lloj tatimesh. Tatimi burimesh akoma nuk ka rezultate, nuk ka performancë mirë, sigurimi shoqëror akoma nuk ka performancë mirë. Janë disa lloj tatimesh që hasin vështirësi në mbledhjen e tyre, kërkojnë më shumë informacion, kërkojnë më shumë kohë, duan kohën e tyre. Edhe administrata tash tatimore duke qenë se është ky nivel, pra duke qenë se është në këto kushte, në këto kushte ato nxitojnë në burra ta përshpejtojmë edhe ta bëjmë sepse të arrijmë në rezultate. Po ajo do kohën e vet, nuk mund të bëhet dot kështu sepse dalim prapë ke situata e tatimit profesional lira që një pjesë e ka paguar penalizohet, një pjesë është përrejnë, kërkojnë më shumë kohë, më shumë sqarime, më shumë do një studim të thellë. Kjo është më rëndësishme, komunikim me tatim paguesit në mënyrë që të jenë dieni, jo vetëm për këto afate, pra për këto vendime që ndërmerren, por edhe mbi penalitetet, se kjo është rëndësishme për të shmangur penalitetet. Unë e paguaj tatimin qiran. Po në pa dienin time, unë nuk e kam kërkuar kontratën qiras në sistem. Unë e paguaj, jam tatim paguaj se tatim mirë, se kara dhe se tila, që unë e paguaj tatim e qiras, në një farë mënyrë e bëjt deklaratën tatimit mburime, tatimit miqiran, për nërko, thjesht nuk e kam dorëzuar deklaratën e atë kontratën qiras, nuk e kam hedhur në sistem. Së është bërë pritëcim. Nuk është një objekt penaliteti, mendoj unë, s'ka pse tjetë penalizus, sepse vetëm për një ngarkim në sistem të kontratës, tjetë penalizosh me 10.000 lek. Ndërko që unë jam deklarus edhe paguës i tatimit mburim. Pra ne kjo do një, do pak më shumë studim edhe komunikim edhe informacion, që ato të din si është tregu, sa to kancelistika më të sakta normalisht se sa neve që flasim, ne vetëm thjesht kemi praktikën e përditshme se çfarë ndodh në terren edhe me bizneset. Po themi që normalisht koha duhet të jetë pak më e gjatë edhe administrata tetimore duhet të jetë më fleksibël edhe më sqaruese me tatim paguesit. Ndërkohë Dorian ti rikthem pak sepse Ervini tha që pjesa më e madhe e bizneseve nuk funksionojnë në formalitet. Pra, edhe ajo që mund të ndodhi është që ata që janë informal do priren që të mos e zbatojnë këtë urdhër apo këtë paralajmërim të bërë nga administrata tetimore. Gjykon në mënyrë të tillë pra që pjesa më e madhe e bizneseve janë me një kontratë të rregullt. Ato që funksionojnë pra me... Në anën e real estate-it e kuptoj për formalizimin, për shumë, po flasim për pjesën e Airbnb-ve, një pjesë madhe, të cilët i marrin dhe i provojnë. Në këtë kontekst jam i sigur që një pjesë madhe thjesht e provojnë për një periudhë kohë, pastaj i bëjnë regjistrimin e kontratës rregullt dhe gjitha. Ka, ekziston. Për sa i përket, nëse, sigurisht që ka biznese, pjesa më e madhe e bizneseve, normalisht që duhet një kontratë të cilën do të deklarojnë edhe për efektatimet dhe gjitha, por nuk përjashton raste të cilët i kanë nuk realizojnë asnjë lloj aktiviteti për një periudhë kohë dhe i mbajnë ashtu ato ndryshe quhen edhe sikur janë jashtë aktiviteti, ndërkohë që aty bëhet aktivitet. Në këtë kontekst mendoj që shërbën. Pra, mund të ndodhë që i deklarojnë si të pa banuar ato ambiente, sepse përgjithsisht jepen edhe ambiente që mund të jenë apartamente që jepen për si njësi apo si për ndërtim biznesi. Po, absolutisht. Në këtë drejtim mendoj që ky si ndërkohë i deklarojnë të pa banuar. Ky si ligj ndihmon shumë, qoftë për mbledhjen e jo vetëm për mbledhjen e të ardhurave, sepse kjo është një fazë, po edhe për të formalizuar ekonominë, domethënë në këtë aspekt. Për sa i përket si informacion, normalisht do duhet të thellohet më shumë dhe të merren shumë ekspert për ta bërë, për ta sjellë si ligj që të mos arrijmë direkt tek penalizimet.
dhe në për më tepër mos bëjmë deklarata të nxituara për aq kohë sa do na duhet që të rregullojmë pasojat më mbrapa. Mm-hmm. Po çfarë pasojash mund të sillte? Për shembull, në meqense jemi te real estate-i, një sot që po hasin të gjithë shitësit është pjesa e për rivlerësimin që do bëhesh për pronat. Doli në shtator 3%. Po, dol 5%. 5% dolën, nuk është definuar, nuk është përfundimtar. Po, u tha që në fund shtatori do dali si ligj. Ndërkohë që po kalon tetori dhe dalja e kryeministrit më përpara se duheshe, ka bërë që tregu imobilar në pjesën e shitjeve të ketë stopuar. Për më tepër që nuk ka një deklaratë që të dali në vazhdim që të thojë, shikoj, jemi në këtë fazë, pra, nëse po bëhet ajornimi i çmimeve të referencës, por po themi 90 orë do havet si proces. E kam të lidhur me informacionin, nuk duhet të dalim para kohë, të nxirim, por shumë është vetëm një muaj që ky ka dalë si informacion. Një muaj, kushdo biznes që tjetë, e ka të vështirë të reagojë dhe të mbledhë informacionin. Ndërkohë Ervin, ka të dhëna se si është tregu pra i kontratave apo kontratat e qeras që nënshkruhen? Kemi vështirësi me audion. Pra ka të dhëna se sa operojnë me kontrata qeraje, apo është e vështirë thuhet kjo? Të paktën për pjesën e kryeqytetit. Ato nuk mund themi dhëna se sa operojnë apo jo, por thash, në opinionin tim, biznesët i kanë të rregulluar në pjesën e deklarimeve, sepse u duhet atyre, u duhet të ishte një shpenzim, u duhet të regjistrojnë në nitin e tjerë e tjerë. Pastaj, se sa punojnë në formalitet, unë mendoj, si shtatë dhe pak më parë, ato që janë informalitet, po, ashtu do të vazhdojnë. Ashtu do të vazhdojnë. Sepse kylisht nuk mendoj si i prek asë paga do. E qartë, Ervin, ndërkohë ne do të avjojmë diskutimin për të kuptuar edhe pak më të shumë të paktën në impaktin financiar që do të ketë edhe pritet ketë kjo si nisëm. Do të shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë.